Kemi edhe një reagim të fundit nga ana e ministrit të Brendshëm zotit Sokol ba, zotit Balla, i cili duket se është shprehur pikërisht mbi ngjarjen e rëndë të ndodhur në Dërmiz, bardhja në një kohë sa më të shpejt e ngjarjeve kriminale, gjetja dhe ndalimi i autorit të përfshirë në këtë ngjarje është një provë e rëndësishme e performancës së policisë, thotë zoti Auliand Balla. Përgëzime e policisë së shtetit për hetimet e drejtanishme lidhur me një ngjarje kriminale në Dërmi, ndalimin e një personi të dyshuar në një aeroport të një vendi fqinj, do të punojmë me autoritetet dhe agjencitë lizbatuese të këtij vendi për përballjen sa më parë me drejtsinë të personit të dyshuar, e këtu i referohet 43 vjeçarit, i cili është i dyshuar i kryesor i ngjarjes së rëndë të ndodhur në orët e para të mëngjesit të kësaj të enjte në Dërmi. Për momentin ende nuk kemi detaje për sa i përket trupit të 31 vjeçarit, megjithatë të gjitha gjasat janë se ai është vrarë pikërisht në ambientet e hotelit ku punonte si recepcionist. Disa persona janë shoqëruar nga ana e autoriteteve të policisë, të cilët kanë djeni në lidhje me ngjarjet. Raportimet e para, deklarimet e para flasin se dy personat, pra Gerald Sheu, gjithashtu edhe 31 vjeçari, kanë pasur njohje të mëhershme me njëri tjetrin, madje është ende një prej hipotezave se ata kanë zhvilluar edhe një biznes së bashku dhe njoja është e kaheshme, pra që në vendin ku Gerald Sheu dhe 31 vjeçari punonin edhe jetonin më parë në Londër. Gerald Sheu, 43 vjeçari, rezulton të ketë lindur në Tepelen dhe jeton në Londër. Menjëherë pas ngjarjes ndodhur në orët e para të mëngjesit, ai si pas informacioneve i është drejtuar shtetit Helen në Greqis, aty ku, si pas informacionit, në këto momente që flasim, është ndaluar në Korfuzi. Me njërëshëm ka qënë edhe reagimi i ministrit të Brendshëm, zotit Auliand Balla, zbardhja në një kohë sa më të shpejtë, ngjarjeve kriminale, gjetja dhe ndalimi i personave të dyshuar si autor, apo të përfshirë në këto ngjarje janë një sprovë rëndësishme e performancës së policisë. Përgëzime e policisë së shtetit për hetimet e drejtanishme lidhur me një ngjarje kriminale në Dërmi, ndalimin e një personi të dyshuar në aeroport të një vendi fqinj. Do të punojmë me autoritetet dhe agjencitë lizbatuese të këtij vendi, vjen më tej Auliand Balla, për përballjen sa më parë me drejtsinë të personit të dyshuar. Këto janë detajet e drejtanishme të ngjarjes së rënd të ndodhur në orët e para të mëngjesit të kësaj të enjte pikërisht në Dërmi, aty ku 31 vjeçari punonte gjatë kësaj periudhe të verës si recepcionist. Deklaratat e para të banorëve të zonës flasin për krisma rreth orëve të para të mëngjesit. Megjithatë, trupi 31 vjeçarit nuk është gjendur. Në vend ngjarje ka vetëm njolla gjaku, të cilat kanë ngritur dyshime nga ana e policisë se ngjarja ka ndodhur pikërisht në ambientet e hotelit. 43 vjeçari, sipas asaj që është konfirmuar në këto momente, ka letra të rregullta britanike. Dyshohet se dy personat janë konfliktuar me njëri tjetrin, janë rrahur, e pastaj më tej 43 vjeçari ka qëlluar mbi 31 vjeçarin, cili rezulton banues në Tiranë. Gjasat janë se trupi i 31 vjeçarit është zhvendosur nga 43 vjeçari arrestuar tashmë në shtetin Helen, Greqi. Ngjarja ka ndodhur në orët e para të mëngjesit të kësaj të enjte. Policia dyshon natyrshëm se ka humbur jetën pikërisht në vendngjarje, megjithse ende nuk kemi trupin e 31 vjeçarit. Autori dyshuar që ka qëlluar mbi të është larguar menjëherë drejt Greqisë, në bazë të asaj që është deklaruar nga banorët, nga të njohur të dy personave, ata kanë qenë shok me njëri tjetrin, kohët e fundit kanë ardhur për të hapur biznes bashkë dhe kanë bashkëpunuar në hotelin ku ka ndodhur ngjarja e rëndë. Autori është dhëndri i pronarës së hotelit, policia dyshon se është vrasje, pasi nga dëshmit janë dëgjuar dy të shtëna me armë zjarri dhe po ashtu edhe gjurmë gjaku në ambientet e hotelit. Pamjet filmike nuk janë të qarta,
se si është larguar 43 vjeçari me njëherë pasi ka kryer vrasjen e 31 vjeçarit të cilin duket se e ka zhvendosur nga vendi i ngjarjes. I dyshuari është arrestuar tashmë në Greqi, ai është Gerald Sheu, 43 vjeç. Sipas informacioneve paraprake, ka pasur një fluturim të rezervuar rreth orës 18:15 drejt Anglisë, por duke qenë se ka kryer këtë ngjarje të rënd mbas një konflikti fizik, i është drejtuar Greqisë duke pasur mundësi kështu të kalojë kufirin. Megjithatë, në bashkëpunim me autoritetet greke, policia shqiptare ka arritur që të arrestojë 43 vjeçarin e dyshuar.